Kreministri Edi Rama ka folur për mediat irlandese për qështin e negociatave, kur duhet të ketë edhe një vendim nga BE për Shqipërin. Për gazetën irlandese, Irish Times, kreu i qeveris shqiptare, tekson se nuk është optimist për atë që do ndodh javën tjetër me negociatat. A jam optimist? Jo, deklaroj Rama për Irish Times. Nuk ka shumë për të shënë optimist me atë që pëndodhë sot në Europë. Unë jam optimist për të ardhme në vendit, por jo për atë që do të ndodhë thjavën e ardhshme, shpret kërë Ministri Rama. Dërsa Holanda, Danimarka dhe të tjerë dëshiron që Shqipëria të bëjë më shumë për të luftuar grupët të korupcionin dhe mafjes, Rama e konsideron vëndin si viktim e ndarjeve të bëhes dhe një debati të udheqë nga francesët se si duhet të reformohet para se të zgjerohet më te. Ne nuk po kërkojmë të jemi antari bëhes ja vënd tjetër. Ne dim që nuk mund të abëjmë këtë pa një gjukat kushtetuese. Ne po kërkojmë të fillojmë bisedimet e pranimit, e cila mund të vazhdojmë bas 10 vitesh pra atëherë në gjikoni pas 10 vjetë, ka thënë kreministri Rama për Iri Shtajn.